We never asked the KLA to do anything. We never asked the KLA to sign anything. The pressure was all on Belgrade. Mi smo to naređenje ispoštovali. Morali smo da ga ispoštujemo. Jednostavno, prepustili smo jedan deo teritorije Albancima. Što su oni iskoristili? Znači, oni nisu ispoštovali prekid vatre. Ka qenë gëzimi malë. Ka qenë ma shumë se ndihmë në atë ku për neve. Me kontrol, me marveshën që kanë shkua, sërë nuk kanë gudzovë me hyjë dhe ne kemi post lirë për veprim. The international team appointed to monitor the ceasefire were powerless to stop them. No, nuk kemi marr asnjëherë ndonjë sulm serioz, sepse s'kemi pas fuqi, s'kemi pas prerjet me najethe, s'kemi pas, mirë po kemi shumë me ngacmues që ata me na sulmuan neve. Edhe kështu që kemi ngacmuar kryesisht me snajper, cako jonë, çka dani me mringet, ko është se NATO janë ndërhynte sa më shpejt. The Serbs rose to the bait. In early January 1999, the KLA shot dead three Serb policemen. The Serb response in the village of Racak would change everything.